Yo te perdono. Esse tesima e Magdalena. Magdalena, e Magdalena, iadot marmoi, iadot des. Magdalena, e Magdalena, siharoi moi, pepriet. Magdalena, e Magdalena, iadot marmoi, iadot des. Magdalena, e Magdalena. Magdalena, e Magdalena, um bar de vó, sai melhor. Magdalena, e Magdalena, Chico e Balconine, sai melhor. Magdalena, e Magdalena, um bar de vó, sai melhor. Magdalena, e Magdalena. Magdalena, e Magdalena, um bar de vó, sai melhor. E Magdalena, e Magdalena, Chico e Balconine, sai melhor. Magdalena, e Magdalena, um bar de vó, sai melhor. Magdalena, e Magdalena. Bravo, Jorek. Bravo, bravo. Bravo, Azeze, bravo, Gipo, mai furte. Bravo, bravo. Këndryshe, tre djemë t'jon single të muzikës, qika, nëse ju pëlqen zoni, edhe nëse ju pëlqen instrumentistët, mund t'i zinë një kafe për shpis official. Katër, katër, katër persona janë single. Katër persona janë single. Me ti. A me mu, këtë për orkestë. Kush, kush om si ti? Te ati? Ato si zeze. Patur. Si zeze, palendere. Pasi pulle. Me neve Fatos Huxha, me një arsye të veçantë, me një punë shumë të mirë që po shpresoj kam ju pëlqyer edhe juve. E kemi me bua edhe një loje, kemi me përmbyllë me këngë. Faleminderit që erdhe sot. Faleminderit për ftesën, shumë shumë faleminderit. E ke pas një nuk po di sa kohë më përpara ka nis puna rreth këngës Matre dhe videoklipit, po më duket kjo javë ka qenë pak më e ngarkuar po, për ty. Po. Kjo javë ka qenë Elizën Beza. Urna? Edhe për Elizën, po, e vërtet se realisht Liza është ai motori këtu, shtytësja e krejt gjanave. Po flas për mua, unë kam marrë me një projekt mas një kohë shumë gjatë me bo diçka ma seriozisht. Jo pse unë kam qenë larg skenës, po unë jam marrë kryesisht me muzikim si instrumentist. Një kohë shumë gjatë dhe si vokalist kam fillu ka një ma shumë se 10 vjetë që performoj kështu në për lokalet ndryshme. Po projekt vetë s'kom pru. Asnjëherë. Asnjëherë. Kështu që është e veçantë.
E veçantë edhe edhe është. E veçantë edhe çuditshme në të njëjtën kohë ato. Po, e vërtet. E vërtet. Se duhet kaq shumë kohë me kalu. Faj kur je demel bre. Badi ova. Definitivisht vetë që kjo duhet me qenë arsyeja se e keni za ju pse je këtu, po e keni za shumë të veçantë edhe puna 10 vjeçore ka dëshmuar ato se njerëzit e kanë kërkuar edhe. Po, është a je mval demel veç muzika edhe ka shtëpia kështu? Jo, edhe ka shtëpia. Se kjo është e përzësme tani. Po thëmë demel, në kuptimin fix demel, po nështë ta më kam mungua e pak vetë iniciativa, me ishtu në fetë senet përpara. Dhe jo pëse unë nuk kom dasht me kryu projekte si vokalist, po jem koni fokusumë kryesisht në punë tjera rëvbendit, se unë jem pjesë i grupit Kadenca ka prej vite, prej filimit, realisht jem nga prej themeluzve të grupit, prej vitit 97, edhe fokus jem ka qenë kryesisht Kabendi edhe projekte tjera muzikore, punën që bëj për dit, se unë e përveç muzikës punaj edhe punë për ditëshme kështu në jam kolegë në media në RTK, në radio, se redaktori muzikës edhe zdi, nuk kanë dhe arsujet veçantë, po në fakt familia, prendrit, motrat, vlau, gruja, tashtë fundi edhe fmit, vajzat, në kona ta që im kanë thonë, bodi qka jo pëse, me qenë pjese, me thonë fojzët ashtë tregut muzikor, se pjethojnë tregu. Êshtë një fa tregu në vetë. Po, është e vërtet. Po, thjeshtë sa për me shënu diqka me qenë pjesë e letërnjoftimit në këtë rast. Edhe unë komendos me sjell një projekt, që në fakt kangën e kom bo shumë maherët, po nuk e di pëse se kom marë seriosisht të me punu deri vjetë. Edhe këtë projekt është punu një disa muj, e kom përfundu ka gati një vjetë, pjesën audio, e pjesën vizuelet të klipit është përfundu në fund të nëntorit, edhe aty ka pasu të lashe jo kon me gjithë që me gjithë një vajza, një këne, lokacionet që ka me bo, në bashkëpunim me regjisorin e klipit Ylberin, me medalion Jashën, më ndej, është planifikun është ta me bu një jashtë, por me qenë se ndrej koha, u ftof koha, ishë problem, është vendosë më rana, ndrej pa koncepti i klipit edhe është, aje ka tretu në një farforme pjesën vizuele si një under. Edhe, më ndej që ka dalë okej. Ti të thotë ti nuk je. Ti nuk je. Është një kangë që është tematike dashunis, por një dashunie që e ka humbë një person, edhe kujtimet mbesin gjalla ende, të forta. Kejtë ka mbesin njën kujtime. Po, edhe thjeshte një farfor me shë një andër me suqel. Në moment caktum. A është mirë në jarë me po kësi andra? Pa njerë ishe andra me suqel gjithë. Po, sa realizohen e në manim varet për e thanave, në varet për e sa i shtyn vetë, e shumë gjana tjera. Po, se të le njeri me ndoj që ka andra dhe disa realizohen, disa jo, po më rëndësi është njeri mos më dëshpru edhe me vazhdu njetë se jeta i këto i sjellë, papritunat, edhe të mirat, edhe të këshijat. E vërtet, ne kemi pas po ashtu shumë dëshirë edhe kemi dasht me qenë prezent në promovimin që ju bukë sa i kongë edhe për të kërkojmë falje publikisht që s'pa të mundësi me qenë aty, por për besoj na faljet me qenë se sot do të klasim rrëth kongës. Si ishte mbramja? Mbramja ka qenë, për mendoj që ka shku mirë, edhe pse për mu ka qenë kogja stres, se ka do ashtë ditën e fundit u marë me plëtsene, edhe një fa prej telashe me projektore, me kompjutere, me kështu e lokacione që e kam përzjedhë me promovu, ta shpeciki, ka lanë që i vogël, kafeteria në Prishtin, a është pak lokacion i ngusht për kësi gjana, por unë kam do ashtë me e bo aty se jam pjesë ati vendit, thuj se vitet tona, edhe dyqyshe një vetën si në shpi aty. Edhe nuk kam dash me ndru lokacion, të e dit që shumë njerës që vinë e din saksish fatosit prante, e bën aty muzike dhe aty më gjenë, thuj se non-stop. Edhe falë bashkëpunimit mirë që kemi edhe atmosferës, realisht, unë i një rahat, kam dash aty me bo. Ka qenë pak stresuse, po në fund ka dalë okej, po mëndoj që ka shku mirë, edhe njerës në knaqë. Që shishin komentet rrëth ndajës, rrëth kongës, videoklipit? Kusht kritikoj mas shumë të?
Unë e kritikoj vetën gjithë. Vetës. Se, përveç, thash, nuk është puna që më demel, po unë jam një farë tipi që kam qef sa në të ndetojemi, analizushëm. Edhe, unë është ta pikrish e jo problemi që ko zgjatja, di se ka ardhë këj projekt në finalizim, ka qenë një vete diqka, se kam lypë në detoje, edhe prapë në fund ka plus diqka. Neja ka shku mirë, projekti ka dalë, përmendoj, okej, i falenderoj publikisht. Vjem të Duo Bass Records, që kena bo bashkarisht punën në studio. I falenderoj për shumë arsye, sidomos profesionalizmin e tyre, po edhe për durimin që kam pasë mu, se unë më dërtet nështë ta jem pak ironë kështu adende dhe kërkoj shumë. Pimin edhe Endritin, janë dy djemë fantastik që me të vërtet janë shumë djemë mirë edhe janë shumë punëtorë edhe shumë profesionist. Kangën e kemi realizu bashkarisht, është punu kanga në basë të orkestrimit që këmë bëhen ma herët, normalisht kanë qenë edhe dora magjike aty e të dy djemëve, për flasën këtë rrasën ma shumë edhe Endritit. Edhe... Që në ka punu këgja shumë edhe një periud këgja gjatë? Unë e këtë kanë, po, e kom kënu nga tri herë, edhe në funda ata të ishën, mirë bëj, mirë, mirë, dhe shra, jo, sështë mirë, edhe njerë. Edhe njerë. Edhe në ka pasur asë kur e kom kënu, e kom dëgju, nështë ta një mujë, edhe që ka kom thonë, e du të me kënu dhe njerë. Edhe, s'pe di, nështë ta ka dalë, okej, por njerë ju gjithmonë lipë di që ka ma shumë, por... Nuk e di, mendoj që njerëzit... Mësë përkash modest, Fatos, tu josh një kongë shumë e bukur, e kom punu prej zemrës, me krejt këta që ka punu për të, kështu që nuk ka se si... Konga, me dërtet është... Gaj Beronë, ma mirë daj, se kështu të... Po, është prej zemrës. Një për arsye është se... Unë e kërë kom punu këtë kongë, e kom punu në bastë një tekstit veçantë, për një njeri u të veçantë, që fatkecisht Hivzi Krasniqi, që shusë dhe gazetari i ndjerë tashmë, por i paharru. Që përboj ka alo ma të veçantë? Po, e banë me të vërtet veçantë edhe kërë ja kom kërku një tekst, kjo paradisa viteve, është këtë tekst. I kom thona gja Hivzë, po më duhet një tekst, po du me bo një kangë për një festival, që edhe në qështu kanë qenë, rëthanat. Edhe aj, si maestro që ka qenë, okej, e ka shku tekstin, shpetën ka thirë mas një 20 minuta, hej, hajde Denalt. Thune, kom pasë këj shi. Hajde mërë tekst. Po, edhe mërë tekst. Hajde mërë tekstin se u pjek. U pjek. Edhe melodia është kryu basë ati tekstin, realisht, kur e kini tekst mirë ndorë, edhe t'inspiran për me kryu melodi, për me kryu kongë. Po, mendoj që ka dole mirë. Kritikat janë deri tash të mira. Unë kom dash me sildi qka që nuk është fort komerciale. Kanga është balad, trajton një tim për gjithë me dashnic, tash të shojmë, sa e përqenjë njerës. Dashnic vumbër? Po. Okej. Qa me thonë ma shumë? Sa me bo? A të shohim videoklipin, të dëgjojmë kongën? Pa tjetër. Edhe të kthehemi më pas me me bu një loj bashkë. Mi testu pak sa e i mirë me memorien. Me memorien kështë që shqeqë vëlla. A të dëgjojmë kongën më tre, ti nuk je prej Fatos Hoxhës. Ma nuk je, po më mbyt vetëmia. Ata së pëtë përgëzojmë. Super kong, super tekst. Shumë e mirë konga, nuk pëtë e bojmë qefen. Falem dirit. Edhe një tekst shumë i mirë, diçka unë e sot këna shumë në tripa, pishë me bujtë. Keshka njës me qojtë dhe në përpak. Shumë i mirë, do klipi edhe vajza pas ka aktru bëgja mirë. Po, me dërtet kjo vajza ka qenë shumë e letë me punu me të adin, shumë bashkëpunuse dhe nuk kemi pas asë një pikë fjetëlashe gjatë realizimit të klipit, ka qenë shumë okej, shumë, me dërtet. Okej, e përmandu ma herët këtë tregun, që ti e qujtë në vajza, po është një parloj tregu muzikor, nuk e di i përcjel këto këngëtarët pak më treja që janë në kuptimin, të zhëndreve, më R&B? Po, pa e realisht, une me qenë se punoj vetë media, më punoj në radio, dhe... Bjam ja u për cilë. Bjam ja u për cilë, thuj se gjdo produktiri që vjen, nuk me janë aveq që mëne me pjesën e arkivimit kongve, janë plët tjerë, disa nga redaksia, po gjithësësim bjam se të pas punë edhe me pjesë programit radios, edhe gjithmon ki punë me zhëndre në të muzikore. Po, e vërtet i për cili, kove të fundit pak, ma pak se kom qenë pak... Po me rëndësi me i po i një? Po, i një, dhe i dikon, disa. E kemi duhe në arshme?
Komë të ndymu që kjo shumë nëse vesin jenë. Jam fotografi të cilat e kanë të mbuluar ftyrën, edhe në bazë të trupit, veshjes, rathonave tjera. Keme supozu se cilat kështore mundet me qenë. Rathonave. Në veshje, apo shveshjes, ka dhe rastet të tila. I ke 4 këngëtare dhe një politikone. Dhe të tregoj kur është pjesa politikonës që ta bëjmë pak më të letë. E kemi fotografinë e parë, regjia. Kjo është politikone. Blerta Deliu. Epse, që është ka të letë? A i ke po fotografinë? Pozicione edhe flukt. Flukt se i mbanë, e kom vrejtë këpër të më thonë, prej kështu. Mënej frizura është... E përdiqme e kësoj, edhe më rasis me papëm në edhe live. Shumë për ndryshe sancat e kuvendit e i ke përcjela për para, ke me një sasë? Jo, i kam përcjel të ise gjithmonë, jo pëse njeri ju dënë më marë në politikë, po të na gjithë shka është e ndëlidhë në politikë edhe normalisht që të punu edhe vetë media edhe ndëlidhë në plëtsene, edhe po i përcjel. Oke, shkoj me personajën e dytë? Sto s'pe dija sën? Qëto... Hajde, fërëm pak ma për fatosin të lutem, me po një reagim të ti. Hajde, fatos, qa pëtam mërmendja? Këngëtara? Qëtu mirë po doket, si parem, a? Po, mirë, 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 fit. Êshtë këngëtare, për ndryshe një prej këngëve të sajtë fundit është bërë një super hit, mega hit, jo vesh në Kosovë, ka dalë edhe në dëgjume në shumë vende tjera të Evropës. Valaj, s'pedi, po mdo kësi plët tjera. Pse? Pa i cili veshë, s'pedi. A jo kënojnë me i kongë që me janë ndihmu pak, hajta ose nëjë melodi, diqka, a zez? Po, lëri ku po e den? Lëri. Me penalo! Zemrë më gëthy, zemrë më gëthy ti, zemrë më gëthy. Zhërë më një, më në një. Dhurata. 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 Falendi. Dhurata, Dora. Se pas në pasën, si të fërë, s'ki fajtë. Jo. Sërpse të e përmdo këtë si plët tjera. Po, u po mod me tash, dhe me i se namash këtë qishë më veshë shtu, s'pëdi. Ajde shkojmë të personajë tjetër. Që kjo në karton dyku në ku? Në park. Në park, park. Vala, jo. Jo, a? Une... Êshtë këngëtare. A di pëse së mëjmja qëllu kështu, se të punu në radio, une i ngoj këngët. E nuk i këshyri, a vëtën edhe... Po do me të një mua dhe mja, a? Me videoklipe jam pak out. A di pëse duesh me edit kush është kjo? Se nuk është vishë pëse ja dhe gjën kong të dhe zonin, për e një shumë mirë. Motra ema? Po! No, ma zëmë fluj! Eliza Hoxha, okej. O, kërë flëtë bardha, moti! Kërë flëtë bardha. Shme fatas. Se furë dhe kong kërë. A se a ki po kurset fata? Jo. A ki po lovë në Instagram? Jo, më qëfarë. E kam, po unë Instagramin e përdori jo fërt shumë. Edhe s'ke faj se foto pak me vjetë. Po, është me vjetë. Edhe moti se kom pak, kështu me flok të bardha, din asë foto të kësaj. E bukur kem. Hajde, shkojmë të tjetra. Që kja s'pedi. Që kja s'pedi, shumë prita që përdu qëta përdi. Këngëtore, a? Êshtë repere. Hajde, për ju ndihma i pak. Repere. Sa repere i kemi, da? Pa i tash në mod kjo tajna. Po, tani? Kjo lë... Që po përlojnë bashkë kjo, Loredana që përlojnë unë. Tjetër, së përmë bëjmë me... Loredana, Melinda, Melinda... Cila prej këtë në është? Mësë është që e Melinda që takë? Jo. Jo. Jo, jo. Rina është. Rina. Rina Balaj. Rina Balaj. Po pak ftyr për tukë. Më falë, valoj, s'pe një. Prej fotës. Oke, a kemi edhe një fotografi tjetër, apo u bënën? E kemi edhe një. E, këto do shpe një. Kjo ja shyrete, s'pedi, shkurta. Se? S'pedi, për stilit. Pozicioni, a? Shyrete Belluri. Shyrete Belluri, a? A qëllove, a? A shyrete, a. A ti pse, pozicioni edhe pak flokt anash i do këshin bardha, ma mërmendat shyrete, a është. Oke, oke, bukur.
Kjo është e luja mirë, mirë, po. Dhe i dikon, mirë, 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 okay, mirë. Vec mutën tonë të kështë e luja, shkon ma mirë. Spenjabe. Jo, po bëja i gare, pak qatë foto për mes se kom po. Êshtë okay. Vërtet. Edhe së më ka rasti, se flok, po bëne i foto të qikohen flok bardhave, që kur i ndonë a herë që arë i kujton Facebook ose adin, edhe si kom po, moti. Se ta shkojt fundet të kërësisht në flok të kuqe. E vërtet. Për ndryshe, Fatos, na dujme përfundu këtë pjesë me një kong. Se më dhëmë nga e këndu, ama. Që kemë nga e këndu, po unë po du që te me premtu në emision, një kafe për shpiz, për kretë shikuzve që nuk i milion më 10 vjetë tjera me kalu për me unikon gëllë jo, në klip. Po premtoj që nuk ka milion, se në fakt unë jam vështë të punu në dy projekte tjera. Nice. Një është i përfundum, e kom përfundu para kësaj kange, po ove që është, okay. është met me krypjesën e miksimit, është një cover i një këngëtarit të madhë tonë. Unë e kom përpunu pak ma ndryshe, e kom sjellë, së përdu me zbëllu cëla kongë është dhe prej e kujtë është, ja kom shu edhe ati, edhe okay. i ka pëlqy shumë si model, kështu si që kom konceptu edhe kom ndru. Ajo është diçka, e kom imunu me sjellë në stil pak të përzim, pak populore, pak, okay. pak qytetare, dhe është kryesisht të punu me akustik, edhe në është një projekt tjetër që e kom njës një falforme, i në të punu edhe në tekst, është një kënga ritmike. Ajo besoj që, po shpresoj që kam përfundu dikun para verës edhe me orë. E rëndësishme që pas ka njës veç me u punu edhe shumë shpejt për besoj. E kam Elizën që ka thonë si vjetë s'ka me të lonë rahat. S'ka me të lonë rahat. S'ka me të lonë rahat. Mës e le me pushu hec. Për ndryshe kritë publiku për edhe nasi e kepi televizorin se ne kemi shumë për qefi orkestrin. Dykorriku, po. Dhe i kemi kalu, po thuaj se dy vite të gjirimeve të viti 3 me juve bashkë dhe ka qenë si një loj himni konga juj. E vërtet. Dhe, po na mungoni. Ja ku po dhe jo apet me kalu me Fatos Kryeziut këtë pytje, por nuk po mjep as kush përgjigje konkrete. Përgjigje konkrete nuk ka, pse arsyja pse Dykorriku nuk funksionon momentalisht, është edhe kur kemi qenë aktiv, një farë forme ne nuk kemi mujtë shumë me muziku bashkë, të e ditë që së cili ka punë të vetë. Ata është dy prej të ne vinë prej fushës kinematografisë e teatrit, unë edhe fatuani prej muzikës edhe së cili ka punë të vetë, edhe një arsye ka qenë kjo. E dyta është se një gjitha band ka pak të lashe, edhe kur ndodhin pak të sa gjana, ma ndaj dyqysh edhe ftof është, adin. Po, nuk do të thëtë që në tarëmën nuk kam e pas diqka, por unë e së më e premtu. Po, së më e me thonë, por nuk i djetë. Nuk i djetë, që shtu na vazhdojme... E veçanta Dykorrikut ka qenë, se për me ka qenë një band që nuk ka qenë i zakonëshëm. Adin, mranda performantës ka pas sa muzikë, qa që ka pas edhe humor edhe shfaqe edhe gjithë qka. Ka qenë e konceptu me ndryshe, njerës e kanë mirë pritë që atë sen, se gjithë që ka rridhë aty për aty, edhe nuk është marë fort seriosisht dhe performansa, u dhamë, po gjithmonë është mundu më këthy në humor, në satirë. Edhe, s'pedi, për me ka qenë e veçantë, mungon edhe mu, është e vërtet, po, dulësi. Tu po, atu bu. Po. A vazhdojmë të pjesë atjetër? Okej. Ku po të presin edhe Azizi edhe Gipam? Edhe një gitare simpatike e jotja që kemë për vete. Po. Okej, une përboj një... Qa kabre? Kabli, ja? Ah, bre, kabli. Probleme teknike gjithmonë. Përbojmë një kangë që nuk është në... është e përkrymë, në fakt, gjuën Shqipe. Një farforme është kogja aktuale. E kënojnë krejtë dhe une e kënojnë me qefë se është kange mirë edhe pse originali është në tjetër gjuhë. A të prish punën e me ta prish këtë skenografin këtu dhe me najtë të me shi u qëtë kongë se... Jo, s'prish punë, heqë, ti veç e ndrejqë, jo si e prish. Ka kemi ndiret, hajde. I dua të më ndjesh, dua të më falësh. Vishlo. Nuk di me vishlo. Falemderit shumë, Fatos. Falemderit juve, falemderit shumë. Falemderit edhe Azizit e Gipës.